Në një kohë kur bashkëshorti mbesës së guvernatorit është nën akuzë për shpërdorim detyre, pas skandalit të vjedhjes së 713 milion lekëve nga Thesari i Shtetit, një vendim i Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë që mban datën 22 shkurt 2006 ngarkon Dorian Çollakun me përgjegjësi. Sipas grupit hetimor, Indiferenca e Çollakut në respektimin e vendimit numër 13 të 2006-s ka sjellë dhe vjedhjen e madhe të parave nga Thesari i Bankës së Shqipërisë. Gazeta Shqiptarja.com ka botuar sot të plot vendimin e 2006-s që flet për miratimin e rregulloreve për nxjerrjen e akteve juridike. Ky vendim tashmë ndodhet i administruar si provë në dosjen e Prokurorisë së Tiranës dhe përbëhet nga 9 flet. Nëpërmjet këtij vendimi, Prokuroria ka urdhëruar arrestimin e Çollakut dhe gjykata ka caktuar masën arrestit me burg për të. Në nenin 3 të këtij vendimi të ndërmarrë nga antarët e Këshillit Mbikëqyrës, thuhet se në zbatim të kësaj rregulloreje, termat e mposhtëm kanë këtë kuptim. Njësia organizative propozuese apo propozuesi janë departamentet, degët dhe shtypshkronja e Bankës së Shqipërisë, të cilat në përputhje me veprimtarinë që kanë në kompetencë, hartojnë dhe propozojnë për shqyrtim dhe miratim projektakte. Njësia organizative interesuar drejt për drejt apo interesuar janë departamentet, degët dhe shtypshkronja e Bankës së Shqipërisë, të interesuara me objektin e rregullimit të aktit juridik në përputhje me veprimtarinë që kanë në kompetencë dhe që japin mendim për projektaktin juridik. Në nenin 5 të kësaj rregullore flitet për hartimin e akteve juridike dhe dhënia mendimit nga departamentet e Bankës së Shqipërisë, përfshir këtu dhe sekretaren e përgjithshme Elivar Golemi. Megjithse Çollaku ka patur të drejtë nxjerrje rregullore dhe akte juridike për departamentin e tij, atë të qendrës së emisionit, ai këtë gjë nuk e ka kryer, duke i krijuar kështu lehtësi Ardian Bitrajt të kryej vjedhjen e Thesarit të Shtetit.